Temperatura të ulta dhe ngrica, shërbimi meteorologjik ushtarak parashikon si do të jetë moti ditët në vazhdim, ja kur kthehen rreshtet e shiut. Shërbimi meteorologjik ushtarak parashikon se si do të jetë moti gjatë ditëve në vazhdim. Dita e nesërme parashikohet me mot kryesisht të kthjellët dhe alternime vranësirash kalimtare. Në zonën e jugut në orët e pasdites dhe mbrëmjes rreshtje shiu të herë pasershme me intensitet të ulët. Duke filluar nga dita e martë deri ditën e njëjtë në orët e mbrëmjes, moti parashikohet kryesisht i kthjellët me alternime vranësirash në relievet malore. Siç u theksua dhe më lart, në orët e mbrëmjes së ditës së njëjtë, rreshtje shiu dhe dëbore me intensitet ulët në zonën e Alpeve. Dita e premte parashikohet me motë vranë dhe rreshtje shiu të erëpasershme me intensitet ulët e mesatar në formën e shtrëngatave. Në zonën e Veriut, konkretisht zonën e Veri Perëndimit, në orët e mbrëmjes rreshtjet me intensitet deri të lartë në formën e rabesheve dhe suhive. Në relievet malore, në lindje në lartësi mbi 800 metër, rreshtje dëbore. Vlen për t'u theksuar gjithashtu, duke nisur nga dita e premte për shkak të kalimit të disa qendrave të thella të presionit ulët. Parashikohet erë tepër intensive dhe fortë si në tokë, por veçanërisht për gjatë vijës bregdetare.